Horoskopi ditor 14 nëntor 2020. Dashi. Me hyrjen e Marsit në këtë shenjë do të bjerë ndjeshëm efekti Merkuri që po impononte me ritme të larta. Në lidhje me aspektin sentimental, situata do të jetë më tepër pozitive. Demi. Parashikohet përgjithsisht një ditë e mirë, por ju duhet jeni vetëm më pak sistematik. Binjakët. Kontrasti i Marsit me Afroditën në shenjë do ju bëjë që të jeni më të qetë dhe të influencuar nga kjo përplasje, prandaj në momentet e caktuara do të jeni më të relaksuar, situata dhe ekonomia do të jenë të kënaqshme. Gaforia. Në përgjithësi në një ditë ku dalin shpesh në pah vlerat e aftësitë tuaja për të organizuar dhe për të riorganizuar, nëse është Merkuri që do ju sjell pengesa, ju do të jeni më të kujdesshëm. Luani. Asgjë rëndësishme nuk do të ndodhte ditën e nesër për ju që jeni në një lidhje. Merrni gjëra shtruar në atë që po bëni dhe ndjeni. Nga ana profesionale dhe me atë financiare duhet jeni sa më vigjilent që të mundeni. Mirëngjëresha. Shenja juaj dominohet nga Merkuri dhe Dielli që premton rezultate mjaft pozitive. Momentet e bukura do të jenë në mbrëmje. Peshorja. Parashikoj një ditë mjaft intensive për ju që përfisni kësaj shenje, por ju duhet të tregojeni më me kujdes nga problemet personale. Akrepi. Më në fund mund të merrni frymë gjërisht pas një periudhe stresuese në gjitha fushat e imponuar nga Marsi agresiv në shenjë. Shigjetari. Është një moment mjaft pozitiv për ju nëse Afrodita më në fund ju bindë që t'jeti një hap vendimtar drejt shpirtit tuaj binjak. Mbrëmjeshapi. Në përgjithësi ditën e nesërme pritet që t'jetë një ditë e qetë, ndonëse nuk mund të mungoj në një e papritur që mund të zë në befasi. Ujori. Ju sugjerohet që t'kapni momente pozitive dhe të shfrytëzoni rastet e mira që ju parashiten. Keni kujdes, dikush për ju sheh me zili. Peshqit. Nuk duhet të dërishemi dhe pse për ju vin kritika në punën tuaj. Nga ana profesionale jeni mirë, por askush nuk e di për atë që ju keni bërë. Keni kujdes.